Banorët e Rogozhinës dhe zonave përreth kanë protestuar pas ditën e sotme kundër hartës së re të ndarjes territoriale. Të mbledhur përpara bashkisë, qytetarët kundërshtuan ndryshimet e propozuara, duke deklaruar se ato cënojnë funksionimin e shërbimeve dhe lidhjen e komunitetit me pushtetin vendor. Me thirrjen Rogozhina nuk dorëzohet, banorët e qytetit dhe të njësive përreth dolën në protestë për të kundërshtuar hartën e re territoriale. Qytetarët u grumbulluan përpara godinës së bashkisë, ku kërkuan që zëri i komunitetit të dëgjohet dhe ndarja e re të rishikohet. Sipas protestuesve, ndryshimi i kufive administrativ do të ndikojë drejt për drejt në marrjen e shërbimeve nga bashkia dhe do ta largojë më shumë qytetarin nga institucionet vendore. Një pjesë e thirrjeve të tyre ju drejtuan edhe presidentit të Republikës, i cili është në origjinë nga Rogozhina, duke i kërkuar të angazhohet për të mbrojtur interesat e qytetit të tij. Presidenti i Republikës së Shqipërisë është nga Rogozhina, është nga bashkia jonë. I kërkojmë atij në emër, nëse do më lejoni të flas dhe në emrin tuaj, i kërkojmë atij që të ndikojë pozitivisht në komisionin parlamentar, të ndikojë pozitivisht tek kryeministri i Shqipërisë, të ndikojë pozitivisht tek të gjithë deputetët që kanë dorë këtë punë. Ne duam përkrajen e presidentit të Republikës që bashkia e Rogozhinës të ngeli bashki. Qytetarët të bashkisë Rogozhinë, ju faleminderit. Banorët shprehen se Rogozhina ka një identitet të veçantë dhe se çdo ndryshim territorial duhet të merret pas konsultimit me komunitetin. Protesta vjen pas diskutimeve për një hartë të re të ndarjes administrative territoriale, e cila sipas kundërshtarëve mund të sjellë pasoja në organizimin e pushtetit vendor dhe ofrimin e shërbimeve publike. Qytetarët vijojnë se do të vijojnë reagimet e tyre deri në marrjen në konsiderat të kërkesave të komunitetit.